Policia e stacionit në Ferizaj sot rrethorës një të mëngjesit ka pranuar një informacion se në rrugën Ramadan Recepi në Ferizaj është një rast i sulmi ndaj dy mjekëve kujdestar në emergjencën primare. Në lidhje me këtë, policia i ka marrë veprimet e nevojshme dhe me njëherë ka dalë në vendin e nxarjes dhe ka arrestuar personin e dyshuar me inicialet H.H. Mashkull Kosovari, moshës 34 vjeqar, i cili ishte në gjendje të dehur me 1.30 promila i testuar me test. I dyshuari më pas është oqëruar në stacionin e policis në Ferizaj dhe pas intervisimin nga policët hetues me vendim të prokurorit kujtistan nga prokuroria themelore në Ferizaj, i njëti është dërguar nëmbaj mbajtje për 28 orë për procedurat të mëtej me hetimore, ndërsa rastër cilësuar, sorin taj personit zyrtar gjatë kryerjesët së tyra zyrtare.